Një nga vendimet e kushtetutës apo ajo të kryohet është padia pozituar nga ishkrye bashkiake e Shkodrës Voltan Ademi, e cila pak muaj më parë paditi zgjedhjet e 30 qershorit 2019. Gjykata kushtetuese aktualisht nga 9 antar ka vetëm 4 prej saj, pasi pesti Besnik Muça dekretuar nga presidenti Meta u shkarkua prej vettingut. Gjykata kushtetuese nuk mundi të marrë asnjë vendim në seancë gjyqësore nëse nuk ka minimumin e kuorumit prej 6 anëtarësh. Ata nuk marrin dot asnjë vendim dhe janë në pritje të plotësimit të vakancave. Por çfarë ndodh në kushtetuese, edhe e cila prej më shumë se një viti është jashtë funksionit? Në këtë gjykatë rezulton se për vitin 2018 janë depozituar 132 kërkesa, nga të cilat 99 janë kërkesa nga subjektet për proceset e parregullta në gjykatat e juridiksionit të zakonshëm. Katër kërkesa për konstatim të cënimit të së drejtës për një proces të rregull gjyqësor, 17 të cilat kundërshtojnë ligje të ndryshme të miratuara në parlament, 10 kërkesa për kundërshtim të vendimeve të Këshillit të Ministrave dhe një kërkesë për mbarim mandatit të gjyqtarit kushtetues. Në vitin që po mbyllim 2019, paditë e paraqitura në kushtetuese janë reduktuar në 46 nga 132 të 2018-s dhe ato do të ndahen në 26 kërkesa për kundërshtim të proceseve dhe vendimarrjeve nga gjykata juridiksionit fillestar, 3 kërkesa për cënim të së drejtës për një proces të rregullt ligjor, 13 kërkesa që kundërshtojnë ligje të miratuara përgjatë 2019-s, 2 kërkesa që kundërshtojnë VKM-n dhe një kërkesë për interpretim të vendimit të gjykatës kushtetuese. Ndër vendimarrjet e kushtetuese, sapo ajo të krijohet, është edhe padia depozituar nga ishkrye bashkiake e Shkodrës Voltana Ademi, e cila pak muaj më parë paditi zgjedhjet lokale të 30 qershorit 2019. Gjykata kushtetuese aktualisht nga 9 antar ka 4, pasi pesti Besnik Muçi, dekretuar nga presidenti Meta, u shkarkua prej vettingut.